Prishtinë disa qindra veta morën pjesë në paradën e krenarisë para kalimi 5 me radhë i këtij lloji që synon mbështetjen e të drejtave të komunitetit LGBTI. Me moton të bashkuar dhe krenar, pjesëmarrësit parakaluan qendrës së Prishtinës për të përmbyllur me një koncert paradën e organizuar nga shoqatat që merren me mbrojtjen e të drejtave të komunitetit LGBTI. Lendi Mustafa tha se ky parakalim është ribashkimi i komunitetit pas një viti shumë të vështirë që solli pandemia e COVID-19. Është përfundimi i javës së krenarisë, është domethënë parada e krenarisë. Sot është një fest, po është edhe një protest, është rezistencë ndaj padrejtive që na u kanë, që me cilat jemi përballë deri tash, edhe jemi ribashku edhe një herë, mas një viti shumë fështirë që e ka shkaktu pandemia, jemi ribashku edhe një herë me komunitetin LGBTI për me luftu për drejta tonë. Në paradën e vitit të kaluar, organizatorët kishin tërhequr vretjen se pabarazim dhe shkeljet ndaj të drejtave të këti komuniteti ishin shtuar gjatë pandemisë së COVID-19, me që shumë të rinj ishin detyruar të kthehen dhe të jetojnë me familjet e tyre prej të cilave janë larguar. Në paradën e këtij viti, pjesëmarrësit ishin nga vende të ndryshme të rajonit dhe botës. Njëri nga pjesëmarrësit i tha zërit të Amerikës se ka ardhur nga Maqedonia e Veriut për të mbështetur të drejtat e këtij komuniteti. Ne jemi mbledhur këtu për të treguar që edhe ne kemi të drejta dhe që edhe ne mund të dalim jashtë dhe të jetojmë ashtu siç dëshirojmë dhe jo siç dëshirojnë njerëzit e tjerë. Kjo ditë është shumë e rëndësishme për mua se e reprezenton komunitetin e LGBTI-së në Kosovë, edhe pse ka shumë jo suportues në Kosovë edhe që nuk i suportojnë hiç. Shumë dina mirë kur dolin që shtë njerës. Ku në përmjet kësaj feste të ndojmë e përqu mesaje që prekupohen komuniteti për përdiqë shmëris edhe për rethi që në arretan edhe për bandit ku jetojmë. Të ndojmë në përmjet kësaj parade t'japi mesaje që edhe na jem njerës, edhe na jem persona që dojmë pachën edhe si simbol kërësor menojmë që si komunitet është paqja mbi gjitha. Kosova ka miratuar që në vitin 2004 ligjin kundër diskriminimit dhe përfaqësues të shoqërisë civile dhe komunitetit LGBTI thonë se kuadri ligjor ofron garanci për të drejtat e njeriut, përfshirë edhe të drejtat e këtij komuniteti, që sipas tyre ende është i detyruar të jetojë në hije me frikën se zbulimi i orientimit seksual do të mund të çojë në përjashtimin nga familja dhe shoqëria. Për zërin e Amerikës, Edhira Blaca, Prishtinë.